A mujtë më u shlodh në i qik? Jo akoma, sepse dje kemi pas post Big Brother. Mm-hmm. Para pak ditësh kishim finalen, mm-hmm. para pak muajsh filluam dhe rezultati është që kam rënë 6 kg nga dita e. Edhe ti si konkurrentët, na? Po si konkurrentët. Ishte paketë edhe konkurrentët, stafi duhet pavarësisht Sara Hoxhës që kujdesej për çdo moment për gjithë stafin që të marrë sa më mirë pavarësisht asaj, ne u dobësuam. Që kujdesej që ju të ushqenit, ju të dhëm ëmbëlsira gjithkohëse. Po kishim ëmbëlsira, kishim çdo gjë dhe pavarësisht asaj ne vetëm sa vjen e binim. Po mirë, Edi, mendon se e gjithë finalja edhe jo vetëm, por gjitha mbrëmjet e spektaklit edhe ditët 24 orëshe që transmetoheshin në digital, në dy kanalet të dedikuara, ishin realizimi një punë të madhe që absolutisht mund të ta themi që e kaloj pse jo edhe Grande Fratellon si produksion, ose të paktën nuk i lam gjë mangut. Atë flisja kur flisim kufje me gjithë stafin që tani sa po kaluam Grande Fratellon, tani sa po kaluam Big Brother Portugalia, tani sa po kaluam Anglin, pra besoj që ja ka vlejt e gjitha kjo punë që ka bërë e gjithë stafi Big Brother për të qenë ku shkoj Big Brother dhe ja vlejt i gjithë puna dhe pritshmëria që pat publiku në fond dhe umyll me një super finale mendoj. Një superfinale me drita, u përmend shumë edhe pjesa, le të themi edhe me shkëlqimin e dur, me emocionet e dura, pjesa e syrit ku qëndruan finalistët. U bë hapja. Shumë i bukur. U bë hapja e finalës aty dhe aty u përfundua me shpallin e fituesit. Ka qenë një xhirim. Ka qenë një xhirim që ne tani jemi të kësaj zanat dhe dim shumë, asnjëherë më parë nuk është bërë në Shqipëri një spektakël. Shpjegoni pak njerëzve. Sepse e para ka qenë me 5 regji. E para ka qenë vetëm xhirimet jashtë, kanë qenë 32 kamera, pa numruar fare të shtëpisë që kaloi 100 kamera. Dhe ka qenë një koordinim dhe një spektakël i tillë. Kur thua 5 regji, do të thotë që ishin 5 skena të ndryshme. 5 skena të ndryshme, njëkohësisht që xhironim atë natë. Dhe kanë qenë edhe në përvend ndryshme, edhe lidhje që banorët dilin nga shtëpia, lidhje me studion, lidhje me shtëpinë, me pallatin e kongresit, me opera dhe me studion tjetër që ne bëm pranë shtëpisë Big Brother. Pra asnjëherë më parë nuk ka pas një realizim të tillë në spektaklin në Shqipëri. Dhe kjo në një farë rrisi vizuale, si më thënë. Përveç të gjithë rrisisë dhe kësaj këtij zhvillimi që u pasqyrua në këtë mbrëmje finale të Big Brother VIP, besoj që edhe për ty vetë ishte sfiduese, ka përcjellë kufit, le të themi. Po, ishte. Si e përjetove? Kjo ishte sfida më e madhe televizive që ne u përballëm me te dhe un kisha shumë besim, un edhe tani quhet që e bëra ushtrinë. Po, tani. Atë un kisha një binje dhe një instinkt kur edhe kur flisim mbledhje edhe me Lorin, me Sarën, me Arbanën dhe me pjesën tjetër të stafit, un isha i bindur që ne do bëjmë një super spektakël me asa ne kemi në dorë, pa ditur se çfarë do japin konkurrentët që janë aty mbrenda shtëpisë. Dhe pastaj u kombinuan, u bën gjithat mirat bashkë dhe ata dhanë maksimumin dhe prandaj doli një spektakël.